në këtë farë forme. Por e kalojmë të e kalojmë. Unë, jo, si gazetar dhe si qytetar i këtij vendi, unë pres më shumë nga SPAK. Patjetër dhe gjithë presim më shumë nga SPAK. SPAK për çfarë i krijuat? SPAK për këtë qëllim i krijuat. Që ata njerëz, të cilët kanë bërë korrupsion ose që dyshohet, të dalin para gjykatës, kanë të drejtë të kenë një mbrojtje sa më të mirë sipas ligjit, por të mos jenë imun për të shkuar në gjykatë. Kjo edhe kaq e thjesht. Ktu nuk përjashtohet asnjë zyrtar aktual, asnjë zyrtar. Pse duhet përjashtohet një zyrtar? Unë nuk e kuptoj. Pra, shqetësimi është që është shkelur e drejta, është shkelur e drejta e Zotit Berisha si person, apo është shkelur të drejta në përgjithësi. Se nëse është shkelur drejta në përgjithësi, nuk kam parë një protestë në SPAK ose për reformën në drejtësi që tha Zoti Sakrani, s'kam parë protestë opozitës. Pra protesta po bëhet për një person. Dhe unë nuk besoj që ka qëllim. Dhe ju mendoni që nuk po shkelet e drejta e Zotit Berisha? Jo, unë nuk shikoj në asnjë mënyrë dhe në asnjë moment shkelet e Berishës. Okay. Se vetë politikisht. Qose do kishte interes Zoti Rama ta qëllonte, ta godiste Zotin Berisha juridikisht, nuk do ta godiste në këtë moment. Është momenti më i mirë i tij. Fitoi zgjedhjet në 14 maj, rezultati ishte i thellë. Përse do ta godiste në një moment kaq qetësie që nuk i jep ndonjë leverdi? Dhe unë pavarësisht kësaj, unë besoj që në asnjë seli politike nuk ka patur hapje shampanje dje. Të gjithë janë të trembur, sepse sot është Zoti Berisha, nesër do jenë zyrtar të tjerë. Pra ka filluar faza e fundit të tranzicionit në mendimin tim. Nuk ka më njerëz imun para gjykatës dhe nuk duhet të ketë dhe nuk duhet të mbrohet asnjë. Për mua është gabim taktik që bën pjesë e madhe e opozitës që e mbron Zotin Berisha. Një gabim para arbitrit tani mos e gabim bën për edhe Partia Socialiste. Ky është momenti që arbitri lexon. Dakor, jam gazetar, dakor. Ky është një gabim që ka bërë funksionari i Partisë Socialiste kur e mbrojti Zotin Tahiri herën e parë. Dhe Partia Socialiste e mbrojti. Kërkoi më shumë prova. Që ose mbani mend atëherë nga gjykata e krimeve të rënda. Kishte deklarata, kishte deklarata për gjykatën, për vendimin e gjykatës. Kjo duhet të ishte pika e këtij mandati. Tani ne bëjmë gjithë dakord që këtu ka korrupsion. Bëjmë gjithë dakord. Raportet janë aty. Ka korrupsion si në nivel qendror, si në nivel lokal. Ka patur korrupsion si në nivel qendror dhe në nivel lokal ka patur. Tani a duhet të ndryshohet ky korrupsion? Po. Pse duhet të shqetësohemi pse fillon nga kjo, pse fillon nga ajo? Duhet ta duar trokasin, pse jo? Kjo mund të jetë një mënyrë shumë e mirë që Partia Demokratike këtë krizë ta përdorë si një mundësi për të ngritur akoma më mirë, më e pastër. Po përse duhet parë si fundi botës? Fësh fundi i Partisë Demokratike nëse ikën Zoti Berisha, nuk mendoj që është fundi. Shqipëria ka dalë edhe me mungesën e emrave akoma më të mëdhenj në histori. Dhe gjitha ka dalë pas këndërbohë. Domethënë të gjitha mundësit janë që Zoti Berisha mund të shpallet i pafajshëm në këtë proces, ashtu si edhe shumë të tjerë. Shqipëria, nuk flasim për gjyqe themele. Dakor, po Ana, domethënë Ana bën ne vazhdojmë temën. Me cilën temë? Për temën po flasim. Po jemi te Skënderbeu. E kam vënë në studio tjera. Shqipëria dalë dhe pas Skënderbeu, si Adil ka dot pas Ali Berishën. Dakor. Ali të jemi realist. Po nuk po flet për Skënderbeu. Po jemi realist apo jo?